Modeli I fletës votimit në Kosovë është një model perfekt që ka rezultuar për një komb, për gjysmën tonë të kombit që është nga ana tjetër kufirit, jetë një fletë e evoluishme. Po ashtu du të kuptojmë që ne kemi një sistem numrimi ende për shkak marrëveshjes pesëqershorit me numrues partiak, që thotë partitë e vogla nuk kanë mundësi të kenë përfaqësues të tyre, dhe që do thotë që fleta votimi do të jetë e tillë që të kapet ose të skanohet në atë aparaturën e posaçme. Një fletë votimi më e madhe e bën të pamundur mundësinë që këta partitë e vogla, partitë e papërfaqësuara në grupet e numrimit, ta kenë këtë mundësi që të kenë dhe ata aksesin e drejtë për drejtë përmes videos apo përmes ekranit që të ndjekin procesin e numrimit. Prandaj edhe kjo historia që Partia Demokratike krijoi me atë numrin e pafund kandidatëve është një histori që thjesht ka krijuar vonesa të pakuptimta, ndërkohë që matematika e përcaktuar nga kodi zgjedhor është e qartë, se nuk ka mundësi që LSI-ja e kupton kodin zgjedhor si ne dhe PD-ja e kupton kodin zgjedhor si 77 bëjnë 42.